në Atlanta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është e domosdoshme që çdo vend të ketë kontroll dhe balancë për të pushteteve, të ketë pushtet gjyqësor të pavarur, të ketë institucione të cilat balancojnë dhe kontrollojnë njëra tjetër për të bërë të mundur që korrupsioni të luftohet pavarësisht nivelit, pavarësisht personave dhe pavarësisht fuqisë së tyre që ushtrojnë. Ky është mesazhi kryesor që po jepet në qendrën qeveritare të kongreseve.